bazuar në legjislacionin aktual në fuqi, janë të sigurta edhe 19 milion euro shtesë për buxhetin e Republikës Kosovës nga fondi I kursimeve pensionale të Kosovës, gjithmonë flas në procedurë ligjore. Qeveria e ka marrë shkresën nga bordi I fondit pensional të Kosovës që pritet merret vendimi dhe këto mjetet të derdhen në buxhetin e Republikës Kosovës në tre mujorin e parë të vitit të ardhshëm.